أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنه ولهم سوء الدار ولقد اتينا موسى الهدى واورثنا بني اسرائيل الكتاب هدى وذكرى لاولي الالباب فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك. وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم أصلوا على السلام محمد صلى الله عليه وسلم Edhe në këtë takim vazhdojmë të nxjerrim shesh xhevahire nga Kur'ani. Flasim respektivisht surën Ghafir, ajeti 51. Allahu i madhëshëm thotë kështu: Inna la nansuru rusulana wal ladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al ashhad. Ne do e do i ndihmojm pejgamberët tonë dhe ata që kanë besuar në jetën e kësaj bote dhe në ditën kur do të rinjallemi dhe gjithë njerëzit të japin dëshmitë të tëra. Subhanallah, kjo ajet është një melhem për zemrat tona, është një inkurajim për veprimet tona, është një ngazlim për mendje tona, pëse se krejt kjo mund që e për të përhap islamin, për të, për të përhap vlerat e kësoj feje dhe mirësit e saja, nuk shkojnë huç. Ani pse lufta kundër Islamit është e egër. Sulmi ndaj Islamit dhe muslimanëve janë të një pas njëshme. Por Allahu i Madhreshëm po garanton se Allahu ka më i dal në ndin kësaj fe. Dhe se kjo fe ka me triumfu në këtë botë. Dhe normalisht pas të e dëzbulot e vërtet e absolute kërdojnë para Allahu dhe gjelalë. Kjo ajet tërgonë fuqin e madhe që ka islami që nuk mund të zhduk asë kush, Allahu Akbar. është moment reflektimi, është moment imbushje së zemës me iman, asë kush nuk ka mundësi të mposhtë këtë fej, asë kush nuk ka mundësi të ndalë këtë dritë. Allahu i madhëshëm dhe jepë fitore në kësaj feje, në këtë jetë. Dhe si e bën ajë këtë është punë e ti, Por gjdo kush që është monoteist, besim drejt, e donë Allahun, i nështot ati, vepronë si pas mësimeve dhe uzimeve të tia, a i ka me fitu fitoren e kësa bote. Dhe ka me qenë i gzuar me atë fitore. Qka kërkot për neve? Besimin në Allahun, qëndresa në rrugën e ti dhe shërbimi i kësa i feje. E Allahu pastaj, e merë përsi për të ndimon në ropët e ti në format që ai i i parashet në format që aj i din, në format që vetëm aj ka mundësi. Shumë format të ndimës që Allahu ja jebë besimtarve janë të panjuhura për ne. Asë që mund të imaginojmë dhe një herë. Shifënë, sa për informim, para disa ditë vendodhe një video spontane. Një gjami në Algeri, imami falë të namazë, edhe një mace dhe ju fut i kceu ati në trupin e ti dhe i hypin qaf. Edhe ndeti sa ndeti, u shu imami vazhdoj me spontanitetin e vet të këndon Kur'an anë nuk e prish i rahatin, qetsin. Kjo video nuk ishte e inqizume me kamerat e Hollywoodit. Nuk u dhanë qindra miliona dolar për aktort që lunin. Ishte një kamer amatoreske, imami e krymë të dityrën e namazit, imam lëkut, macja ishte një macë e lagës, erdi, i hipi në supët e imamit, e kapi kamera dhe kapi jehona. Pre Algerie, shkojnë Qeçeni në Lindje. Pre Qeçeni, shkojnë në Amerikë në përrendim. Nuk pat telefon, e që nuk pat njëri që e pa, nuk komentojë dhe nuk e përhapja ata. Ky ras këndodhi, i prishi këtë stereotipet e filmit, e produksionit, e atyre qindra librave që janë shkujtë se si bot një film, si bot një video trend, se si bot një ndikim botë. ketë ato i prishi, miliona, shkolla, akademi, regjisort, mnjofshëm, oskari, ketë ranë, një ndodhi spontane, që të regonë se kjo fej, o që ashe madhe, Allahu e ndihmon edhe me një rast si ky, Në macje vjen edhe hym si po cupet e imamit e imam i vazhdon namazin e tij. Edhe bëhet trend, bëhet publikim i më i njohur në rrjetet sociale. Kështu Allahu i madhëshëm do të empoosh kotën, siç e përmend Allahu i madhëshëm në në një ajet tjetër kuanor bel yaqdhibu al-basila bil haqq Allahu e sulmon të kotën me hakun fejet i migahu dhe triumfon e vërteta ndaj kotës i në lbati le kjane e zëhuka kota zotën është e mposhtër. Andaj, edhe kjo që e thejmë e nanë këtë jetë, Allah dhëtë, ne do e, do e ndimojmë për nga me tonë. Si? O është punë e ti, në për është punë e jonë. E jonë atë qëka është të besojmë Allahun dhe të ejtë rrugës më vëgusti, të shërbejmë fejnë e ti, ma atë sa dhim dhe ma atë sa mundemi, me diturit dhe urëci, me sabër dhe qëndresë. E pasaj, vjen dima dhe fitore për Allahu të gjelar në atë formë që asë kush për neve nuk e pret, asë nuk e paramendar. Ama, ai që qëndronë këtë rukë, i gëzohet sëj fitore edhe i gëzohet sëj dite. Ashtu që tha Allahu në e tjitër, jo me i dhinë jafra hul mu'minune bë nësrëllah, a ditë do i gëzohen besimtarët fitores që vjen nga Allahu. Qëfar fitore do jetë kjo? E para, do jetë fitore e cila do shkakton hidhrimin e jo besimtarve dhe munafikve, islamofobve, ateizve, atyre që milionë në hargjojnë në luftë këndër islamit, triumfi islamit ka me i, ka me i mbush me mlef dhe inati këta njerës. 2. pra, egzistimi njerë jutë dhe qëndresa e ti në rrugën e besimit, me gjithë gjith se balafachot me loj loj peripecishë, edhe të cilat mund të shkaktojnë edhe vdekjen e tij, vdekjen në parim dhe që nëse në rrugën e Zotit është fitore në vete. E mos lasim që njerëzit kanë guximin edhe me dhonjë jetën për këtë fe, pa të dyshim se kjo është fitore edhe më e madhe. Tre, se kjo fe ka me triumfu. Dhe nuk është kusht me e pa na triumfin e kësë e fe sa e me gjallë na. Pse, pengamert e Allahut kanë dhekë para se me triumfu e vërteta që kanë thirën te po mjafton që na tjemi të jemi pjesë e angazhimit të këti umetit për triumfin e islamit. E kur të vjen fitore e islamit, të jemi hisedar edhe na në këtë fitore. Shqipën e që ka thotë për nga meri sallahu alisam. Në adithi që të nësë mëtë ima Mahamedi i është i vërtit. Le e bëllugan në ha dhe lëmër, u ma bëllë e gëlejlë vë nërë. Kjo fe, ka me deportu atje ku deporton dita dhe nata. Ula jetë rukullahu bejtë e mederin, ula bërë. Gjdo shtëpi qoftë ajo e ndërtuar prej tullave, qoftë shtëpi statike apo ato çadra dinamike që i kanë njerëzit në për në për ka me deportu Islami. Izen bi izi azizin o bi dhilli dhe lill. Do bëtë krenar aje që i prazon Islamin, dhe do mposhtet aje që i refuzon Islamin, izen një ja auzullahu bil Islam, dhe krenari që ata që e pranë islamit duan krenar dhe me te dhe japin i islamit dhe dhe po është Allahu ata që refuzon islamin dhe zjet kufrit dhe me te ka me po është edhe kufrit. Shifna, është një jetë shumë motivuës, shumë shtytës për me vazhdu me shërbi islamit mos më unal, mos më dorzu, mos me naka plokështia, dembelia, mos me upërqa mos me shërbi islamin me një randës, me vrashësi, po të jemi ditur, të jemi të urt, të jemi të vut, bashkuar, ku kemi mos marrëveshje t'i debatojmë, po jo çdo marrëveshje që shkakton përçarje mes nesh, e armiqësi mes nesh, e urrëtie mes nesh, por të bashkojmë forca, të bashkëndisim veprimet tona, të plotësojmë bashkë mozaikun, edhe pastaj Islami ka mëcë përpara dhe një ditë ka me triumfu. Jemi gjallë na, elhamdulillah, po semë gjallë skalide, më nësi që na kemi qenë një tullë në këtë ndërtesë të madhe të umetit të islam, i cili ka dhënë kontributin për ta ndërtuar këtë godinë të madhe të islamit. Inna la nansuru rusulana. Ne do i ndihmojmë pejgamberët e tonë dhe ata që kanë besuar në jetën e kësaj bote dhe ditën e llogarisë. Triumfi ka më ardh. Në është që na të jemi në rrug, edhe të vazhdojmë kontributin tonë, me atë sa dim dhe me atë sa mundemi. E Allahu e ka marë për sipër, dhënjen e fitores dhe triumfit, insha Allah. Ande mos u mërzit, mos u dëshpra, sulmet janë të shumë momentet e balafacimit, ofendimet në që në bohën neve, si musliman, si umet, shenëtërive të islamit, qoftë Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, qoftë dhe thotë padrësi që në bohën, kur kërkem në drejta të në fetare, nuk ilon vajzat me shami, nuk ka me zgjide ku mu falë, nuk ka halal standarde, nuk ka... Ska gajle. Na do vazhdojmë udhën e thirjes, që ndrejse në këtë rrugë do shërbejmë këtë fe të sinqert, të ditur, të urt, të but, me bashkëpunim, me zemërgjërsi, me komunikim, do ofrojmë këtë islam si zgjidhje për këtë botë, edhe do gëzohemi gjithë pastaj fitore se islamit, insha Allahu ta'ala. Kjo që hapsira për optimizëm shumë e madhe. Ska vend hiqë për pesimizëm. Bohu optimist, bohu pozitiv, jepe mundin, e së për para, كيف في ان شاء الله تعالى الله يشفي بليبتو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته